ne diskutojnë si kur kemi një qeverim normale, me njerës të, këtu, kemi një republikë kërë e ministrore, a i ka atë vizionin e ti për botën, po të shikosh që këto janë ato që Shqipëria e shkret po paguan, mm -hmm. kemi një njeri që mendon që vetëm boja nga, nga jashtë që mund të jipet Shqipërisë, është e pranushme për tjerët, duke si po jetojmë një jetë të luntur, po si e tha dhe Zoti Shometi, faktikish në po jetojmë, të më thënë, një kriz shumë të rëndë, që fillon që nga një qeverisi e pa përgjeshme, sëpse kjo në, në fund të fundit, deklaratat tila, mm -hmm. dhe vet deklaratat që soli këtë dëmë për 120 milion euro, është pikrish nga pa e ti, mm -hmm. sëpse kjo ka qënë baza e sulmit nda i shtypit lirë në atë kohë, mm -hmm. të institucionit beketit për televizionin dhe deklaratat që i të nota uh, kundër uh, mm -hmm. e opozitës, po kam bërë një mënda të e famë shumë atë Twitter i, i Zotit Rama. Në këtë kuptim, këj njeri këj është, ne në mungon shteti është i kapur, institucionet nuk veprojnë, drejtsia po është e kapur, sepse duke patur një kreministër të papërgjeshëm, jo vedon këtu, po në shumë rastet tjera, ju përmëndu edhe dhe këthimin e, e e shumë veprave të tjera që janë të requr mm -hmm. në momentet caktuara për arsuet të skandaleve, për nuk funksionon këshu duket, sepse a e mendon dhe në vetë përgjigjen që dha, që ato vepra që janë bërë, tha, unë nuk i e që asë një pikë. Nuk është puna se nuk bëjmë veprat. Se shdoj qeveri që do vinë në Shqipëri, do ndërtoj është e detyruar, të shpreja të vullnetin e njerëzve për ndërtuar një shoqërimë të mirë. Po në themi që kjo rrugë mos kushtoj 10 km, eh, 10 milion një kilometr për, oh, por të kushtoj a i sa është tregu botëror, edhe ky pikërish me këto numra pëlluan. Dhe mbrojtja që i bënë është një mbrojtja pa justifikuar, në ratë part e një organizimi, e thadë vërtet avokati Meksi shumë mirë, në më thënë në mos është një grup kriminal që drejton, sepse është e pa mundur që 12 vendime qeverisë, të mirë e një ditë. Ati e dhe pa në këtë qeveri që ne e njofim, që nuk bënd do jo një një vendim, për nuk bënd një hapë për të marë një gjëtë fare të parëndësishme pa lejen e kërëj ministri. Ky ka kryuar një distancë, mm -hmm. sot për mendimin tim me edhe ministrat, nuk ka nga të përgjesi kushtetuse që duhet japin logari për para popullës, sepse janë institucione që uh, kanë kushtetuse. një përgjesi, por këta janë thjesh inspektor të kërëministri. Edhe defekt të këtu është i, i gjithë asaj qeverisja që sot Shqipria në mënyrë të pa drejt për këtë popët po, po vuan. Edhe pikërisht gjatja e, e qëndrimit të ti të regonë se sa, sa largë jemi neve dhe jemi në një pikë shumë të rëndësishme që ne mund të rikëthejme atë atë historitë të dëmshme që njerës mbajnë pushtetin, dhe më thënë për inersi, edhe duke kapur atëm me thonjë në, në tëmë pusht, të shqiptarë. e vitëm